Report TV siguron ekskluzivisht pamjet kur shtetasit izraelit Yoram Frink shoqërohet nga komisariati i policisë së Rinasit në policinë e Tiranës. Është ky 51 vjeçari Frink i cili shoqërohet për në ambientet e izolimit të policisë dhe nga prokurori i Tiranës Ndini Tavani, i cili po ndjek hetimet për dyshimet e një përgjimi të paligjshëm kryer nga Frink në Shqipëri nëpërmjet një pajisje kompjuterike që ai dispononte. Fringu ndalua prej mbrëmjes së djeshme në aeroportin e Rinasit dhe më pas u shoqërua për në policinë e Tiranës. Shkaki ndalimit të 51 vjeçarit kanë qenë dyshimet e efektivëve të policisë për një pajisje kompjuterike që e dispononte se kjo pajisje kishte aftësi përgjuese. Por për çfarë po hetohet Fring? Sipas prokurorisë së Tiranës, hetimi ka nisur për dy vepra penale: ajo e përgjimit të paligjshëm kompjuterik dhe e shpërdorimit të detyrës. Dhe pse zyrtarisht nuk ka asnjë të dhënë, Prokuroria e Tiranës është duke hetuar edhe pistën në një lidhje të Frink me një biznesmen të njohur shqiptar. 51 vjeçari me origjinë nga Izraeli, rezulton edhe posëduesi dy kompanive investiguese në Izrael, çka shton dyshimet se ai ka njohuri nga përgjimet apo nga survejimet. Emri Yoram Frink është bërë publik edhe gjatë skandalit në Panama Papers, si person që disponon të kompani të regjistruara në ishujt offshore. Fring është pyetur për disa orë si nga oficerët e policisë dhe prokurori Tavani, por ka refuzuar të jap një përgjigje në lidhje me pajisjen duke deklaruar se e ka thjesht një kompjuter personal.